Aparatit të kobaltoterapis ju bë një muaj që nuk funksionon dhe po ka shkan edhe pacientët e onkologikut pa u kuruar me reze. Shumica ta janë lërguar në shtëpi e presin ndrejqen e aparatit, nërko që zdihet gjëndja e tyre shëndetsore. Dy qarqe që elektrikit të sjela nga Italia pak ditë më par, me cilat mendoj se do t'i jepe i fund defektit, sa rritën t'a vini në punë këta aparaturë. Pacientët që përfitojnë tashmë shmë reze nga një aparat i njajshë me kobaltoterapin janë ato gratë operuara nga gjiri e tumore të lukurës. Por, pasi kanë dëgjuar mjekët që vazhdimi i ciklit të rezeve me këta aparatur ka efekte ansore, ndihen të friksuar. Aparatura e re premtuar nga Ministri Shëndecis për të ardhur nga Franca pritet në base muaj e ardhshëm. Deri atëherë, pacientët thuese do tjenë pa mjekim.